Emisioni investigativ Top Story përmes një dokumentari ka paraqitur të gjitha problematikat që lidhen me projektet për ndërtimin e hidrocentraleve në Vjos dhe përpjekjet e ambientalistëve dhe aktivistëve për të ndalur këto nisma. Parlamenti Europian përmes një rezolute të vitit 2017 sugjeroi që lumi i Vjosës të shpallej park kombëtar dhe të ndalej ndërtimi i heceve. Në pikën 32 të raportit theksoi se raportet e ndikimit në mjedis të hidrocentraleve nuk bëhen sipas parashikimeve ligjore. Qeveria shqiptare duhet të pezullojë të gjitha projektet e digave në sistemin lumor të Vjosës. Duhet urgjentisht të përgatisin një plan menaxhimi të integruar për bazenin e lumit, ka thënë Fritz Scheimer, profesor në Universitetin e Vjenës. 228 shkencëtar i kanë dërguar letër të hapur kryeministrit për t'i dhënë kohë 3-4 vjet sa të mbarojnë studimet dhe ato tregojnë se ja vlen apo jo, thot Olsi Nika i Eko Albania. Nëse Vjosa do të shpallej park kombëtar, projektet për hece do të mund të rrezoheshin, por duke se interesat ekonomike janë të mëdha. Peisazhi është mahnitës kudo. Vjosa për banorët e zonës është jeta. Aty sigurojnë vaditen për tokat, nga aty varet habitati natyror dhe gjithë zinxhiri ekonomik. Nëse projektet për ndërtimin e heceve do të vijnë në jetë, në afërsitë e qesaratit do të mbyllen shumë biznese. Do të përmbytet rruga kryesore, ikën shkolla, qendra e komunës dhe detyrimisht ikin tre fshatrat: anë Vjosës, Iliras dhe Qesarat. Banorët e zonës thonë se shteti ka favorizuar koncesionarët që do të ndërtojnë digat mbi kurrizin e tyre, duke shkatëruar çdo aktivitet tregtar. Për këto projekte ata thonë se askush nuk është pyetur, pasi dëgjesat publike janë bërë vetëm formalisht në dokumente. Askush nuk është ulur me banorët. Shkencëtar nga Universiteti Boku në Vjenë i janë bashkuar kolegëve të tyre shqiptar për të studiuar luginën e Vjosës. Ata kanë mbërritur në vendin tonë për studimin e sedimenteve të rrjedhës së lumit. Sedimentet, materiale sigur, lum ose objekte të tjera të krijuara nga erozioni që shkakton lumi. Ata thonë se një lum të tillë nuk e shehim në Europë. Ka përmasa mahnitse. Pjesërisht e kuptoj sepse elektriciteti është i rëndësishëm, por do të humni një vend fantastik dhe s'do të jetë e lehtë me të gjitha sedimentet sepse do të kapen të gjithë nga diga, do të mbushet shumë shpejt, do të jetë e vështirë për të menaxhuar, thot Johan Eger për Top Story.